Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të Breaking, kemi në lidhje të drejtë për drejta politologët Shpend Gashi dhe Artan Muhaxhiri për të vijuar edhe për disa minuta bisedën mbi situatën më të fundit në Kosovë, por mbi të gjitha deklaratat që po vinë nga faktori ndërkombëtar për normalizimin e marrëdhënieve. E thashë në nisje zotrin, pritet që në fundjavë të shtunën 5 përfaqësues të Bashkimit Evropian të mbrinë në Kosovë dhe Serbi për të zhvilluar takime me palët me synimin për t'i ulur sërish në tryezën e dialogut. Gjatë ditës së sotme, presidentja e Kosovës Osmani e pyetur edhe për këtë çështje, është shprehur se procesi i dialogut duhet të rimendohet pas sulmit të 24 shtatorit. Pra e ka ritheksuar, sepse është deklaratë e bërë edhe më herët, ajo theksoi se duhen ripar thirrjet e Prishtinës për sanksionimin e Serbisë dhe përparësinë që duhet i jepet sigurisë në Kosovë. Sa të mundur e shihni uljen e palëve në tryezë në një situatë të tillë, zoti Muhaxhiri? Aktualisht është e pamundur, sepse kushti kryesor elementar është që të zbardhen të gjitha idetë, të gjitha planifikimet, të gjitha lidhjet e Serbisë me ngjarjen 24 shtatorit në Banjsk. Pra, sulmi ishte cenim i integritetit territorial të Kosovës, u vra një polic, u lënduan shumë tjerë, pra ishte një thyrje brutale e gjitha sa ides për një paqe graduale, për një preafrim të pozitave mes Kosovës dhe Serbisë, sepse deri më tani në nivelin politik ka pas edhe për afrime edhe largime, por pas shumë viteve pra ishte një ngjarje kështu brutale e cila e ktheu mbrapa gjithë dialogun, edhe natyrisht që asgjë nuk mund të jetë e njëjtë më pas sulmit ndaj policisë së Kosovës dhe ndaj planifikimeve, ndaj gjithë atyre armatimeve. Pra, hapi i parë që duhet ta bëjë bashkia ndërkombëtare është që të dalë me pozicion të qartë, zyrtar, me raport për ngjarjen, pra si e sheh, si e identifikon ngjarjen, dhe pastaj të ndërmerren masa ndaj Serbisë. Pra, pa masa ndaj Serbisë nuk mund të ketë asnjë hap përpara, sepse aktualisht masat ekzistojnë ndaj Kosovës, dhe pra mendoni çfarë absurdi, çfarë çmendurie politike do të ishte që edhe pas sulmit në Banjsk të vazhdonin masa ndaj Kosovës, ndërsa Serbia të mos ndëshkohej. Pra, kjo është një nonsens, edhe natyrisht që edhe emisarët e dinë që nuk mund të vazhdoj në me këtë çësje. Ka pas ide në Kosovë që emisarët do të vinë me propozime radikale. Pra, edhe ata natyrisht janë të vetëdijshëm se nuk mund të shkojmë me gradualitetin, me ngadalësinë deri tashme, por duhet një thyrje, një breaking point, ashtu siç e ke edhe titullin e emisionit, pra një breaking, një hap kështu i pazakonshëm që palët të mund të joshën për të riulur në tavolin. Sepse nuk ka pra asnjë mundësi, nuk ka, edhe unë besoj që kjo do të jetë përgjigje edhe institucionet të Kosovës që do ta marrin, që do t'u jepet emisarve, por natyrisht ka presione të mëdha edhe nga amerikanët, edhe nga gjermanët, edhe nga britanikët ndaj Kosovës, por edhe ndaj Serbisë që të gjendet një modus i rikthimit në dialog, sepse është investuar shumë vite, shumë resurse në dialog, dhe tash kur u krijua një ide se palët janë përafruar edhe pas marrëveshjeve në Bruksel dhe në Ohër, ndodhi Banjska dhe eksplodoi gjithçka.